popull shqiptar, ky është një mesazh që po ju jap. Un jam Marcel Minga, në këtu ka qenë kur ai isha i vogël, un kam lindur në Durrës, tu kam qenë në Sarand kur shkuam me prindit, kur kam qenë kaq i vogël. Tani jam këtu. I çiksi më shumë tut, kupton? Edhe jetoj në Itali tani. E këto janë video që janë parë shumë shumë shqiptar, miliona, mund të them miliarda, sepse ka njerëz që i kanë marrë këto videot dhe i kanë karikuar të kanalet e veta edhe ato kanë pa miliona vizita, si më thanë, këtë me videove që kanë bëhen. Jemi tu jetu në diktaturë edhe sot, sa do që nuk jemi të varfër si për para, po kemi një varfëri shpirtërore. Unë që jam autori i këtyre videove nuk du që asë një tjetër të japi atë interpretacionin e vetë, jam të i shpegu pse kush ka qenë arsye që i kanë bëhen dhe që kuptimi kanë të video. Atëherë, po të shifni, fillim është çdo gjë në regull, fotografi, pasërti, etjere, etjere. Pasaj, kur filloj me afrojme nga fundit videos, fillon bërë një qikë si më të erta, bardezi fotografit, dhe fillojnë problemet. Fillon ndrimi. Ndryshon dhe fotografit, edhe e kam fillu, po të venire, vej fotografit këtit Nikos, që është një fotograf grek. Dhe ky, ka pas qeni që këshu pa filtro fare, të rgon të Shqiprin, kur e ardhi e vizitojnë vitet 90, ashtu si ishte, shumë mund të njaj qikë si e fort, po ishte e vërtet. Edhe unë fillim, kur i pash fotografit e këtit, nuk përqeshin, dhe thashe me vete, si ka unë si këtë rëgën të gjënat, ka që shumë tutat të Shqipëris. Po fakt, ky stres që pro kalon të populli në fazën e ndrimit, ishe stres që duhet na ipshin ne si popull, që të pranoshim, si me thanë, ndrimin e sistemit. Me fjerë, ne na bon me vujt e tjere tjere, na bon me lanë tokat tona e tjere tjere, edhe na thanë, na shqitën këtë gjë që i thajnë demokraci. Tani, me lafe ato e shesin shumë bugur, si që në kohën e komunizmit, me lafe shesin shumë bugur komunizmit. Por problemi është që nuk e di ju, për nduke se na e futën. Ja, dhe një këtu janë gjithë fotografi mbas, shef me zjarë, me statuje dhe prishme, tjere tjere. Edhe kalamajt dveshëm, medelë dhe të në qytetë, varje, me flokë të gjadë, shef. Kupton, këto janë fotografit mbas vitit 90. Edhe erdhi kjo PD-ja, na shitën me fjallë si përfundim këtë demokracinë edhe këtë Europën. Problemi është që shumë shqiptarë, po kjo është nuk është problem vetëm me shqiptarët, me gjithë botën, nuk arritë kuptojnë që mrapa këtyve partive që ju shifni këtu, që ju zini me njëri tjetër me të partit, ka dikush që komandon nga lartë. Për shumë, gjithë të simbole që shifni këtu kanë kuptim. Edhe po nuk arritë t'i kuptoni këto kuptime, do da hani për herë popull shqiptar. Pse kjo Shqiponia ka dy koka? Pak njerëz që e komandojnë këtë botë, quhen vëllezër me njëri tjetrin, këto e kanë emrin mason. Komandojnë dhe politikanët, komandojnë dhe shtetet. Ato bëjnë sikur zihen me njëri tjetrin, bëjnë sikur bëjnë luftë me njëri tjetrin, por në fakt bota është në dorë të tyre. Dhe një nga simbolet e atyre është kjo Shqiponia me dy koka. Dhe po ta shihni, kjo Shqiponia me dy koka është çik me shumë flamure të vendeve të tjera. Duhet kuptoni që ka një kuptim, sado që ato ty të thonë qa kuptimi mund të këndë vanë, unë nuk e di, që të pysë që një shqiptarë, që të më thakë që Shqiponi me dy koka, më? Dhe të jeda e se cidi do të japit e budaliku në vetë, atë menimin e vetë, që të më thakë. Nga vitit 2020, këto njerës që e komandojnë këtë botë, ju kam futë në tru, sepse kjo është mënyrë si lujnë me popullin të, këto kërjojnë vetë problemin, sepse po populli mos ketë një problem që ato vetë e kryojnë, ne do kuptoshim që ne nuk kemi nevoj për këto kriminella që na komandojnë, të politikanë, të njerëz me kolare, dveshëm shu elegant që shef televizor, gjithë të njerëz, nuk do boshin si të fort aty dhe që hajnë në shpatlat tuja, edhe që ju detyrojnë sot që të merni atë gjithë panë në bugur, se për ndryshë nuk ju lejnë me punu. A ti do thush, nuk është problem që kanë kryo ta? Je i sigur që nuk e kanë kryu ato këtë problem? Jetu e hongër prapë popull shqiptar. Sidomos me këtë virusin, situacionin shumë delikat, sepse mbasi do hashet e gjilpanën në bugur, nuk dihet që mund ndodhi popull shqiptar, edhe unë të garantoj që këto njerëz nuk dun të mirën tonë, këto njerëz që na komandojnë. Këto njerëz e kryojnë vetë problemet që pasajt na japin zgjidhin e problemit. Kam vanë remi, fjallë, kam pache me teknologji mund t'ja dalin, pa ne.
Edhe tani ç'o bëjnë? Krijojnë një si problem. Nuk është se kjo që s'mund të them as llafën që kanë ndodhur mas 2020-s është gjë që kanë krijuar ato me navra. Jo, kjo gjë është krijuar vetëm te koka juaj. Trupi njerëzit krijon normalisht, është gjë normale që kemi këto që i thonë V, që s'mund të them as llafën që mbaron me S. Vir, kupton? Dhe mbaron me US. S'mund ta thosh te YouTube sepse jetojmë në Kin tani, të mëllin. Por ju nuk bëni sikur gjithë këto gjëra nuk ekzistojnë, këto censura dhe gjithë këto gjëra që ju mbyllin shtëpinë, si ju lejnë me punën që nëse nuk helmoheni. Duan ato që ti të kërcash, ti kërcan. Duan ato që ti të thosh një gjë, ti e thu. Pra ne gjithë këto si ekspertë që shihin në televizor janë të paguam. Ti njeriu për lek bën çdo gjë, çdo lloj gjëje. S'ka turp fare. Ky është mesazhi për ato pak. Ne kemi baza shkencore. Këto kriminela kanë vrarë doktorra që kanë thënë që ç'a thoni mor budallëj. Viru, s'mund ta them deri në fund, është gjë që ka trupi normalisht. Nuk ka asgjë të jashtëzakonshme mas 2020-sh. Kjo që pse janë tu e bë këto gjithë këto gjë, popull? To kanë vënë re që është vështirë të komandosh miliarda njerëz, të bosh gjithë këtë teatr me televizor, ti ndash me partitë, e ti tremësh, e ti boshe. Nuk e dalin dot më këto. Se po rritemi. Edhe çfarë po bëjmë do ulin popullatën. Edhe kështu gjithë debilët që do hajnë rrenat e atyve do hikin për lesh. Okej, okay, nuk e din që sa erdhi mesazhi, unë më shumë se kaq s'po mboj, sepse nëse nuk ka dëshirë nga populli me ndryshu, sa do që të themon këtu, sa do provat ju tregojnë këtu, ju s'keni nërmen me bo gjë. Kështu që kaq kisha mundësi me bo, kaq bona. Unë jam Marcel Minga dhe këto kohë të fundit kam vënë re që populli nuk do të zgjohet.